Kjo ishte një çështje, pra Komisioni i Reformës Zgjedhore ishte një nga çështjet që u diskutua sot në konferencën e kryetarëve, siç jeni në dieni. Sot janë drejtuar me një kërkesë zyrtare kryetares së kuvendit, kur kam argumentuar që si kuvend ne do duhet nxjerrim përgjegjësitë, sepse për një vit e gjys Komisioni i Reformës Zgjedhore është mbledhur vetëm 2 herë pa dhënë asnjë produkt. Në objektin e punës së këtij komisioni do duhet ishin tashmë të realizuara rekomandimet e OSBE-udirit për zgjedhjet pararëndëse, që në zgjedhjet lokale të 14 majit ne të kishim shkuar me një kuadër të plot ligjor zgjedhor që referonte apo plotësonte përmbushte rekomandimet e OSBE-udirit. I kam kujtuar kolegëve të partisë të grupit parlamentar Partisë Socialiste që kanë shpallur si prioritet reformën zgjedhore. Që të shpallësh reformën zgjedhore si prioritet, do duhet të jesh serioz. Dhe ti nuk mund të njohësh statusin një komisioni që në një vit e gjys e ka mbajtur të bllokuar reformën zgjedhore. Ne si opozitë kemi marrë përgjegjësitë tona sa i takon mos funksionimit komisionit dhe mos realizimit të reformës zgjedhore. Është nën përgjegjësinë e grupit parlamentar Partisë Socialiste që të marrë ose mos marrë përgjegjësi për këtë situatë. Sa kohë e kemi shpallur prioritet, do duhet ta çojmë përpara. Në këtë drejtim, kemi propozuar një projekt vendim të ri për ngritjen e Komisionit të Reformës Zgjedhore me vetëm dy ndryshime që në objektin e punës së komisionit të përfshihet edhe raporti i pritshëm i OSBE-udirit për zgjedhjet lokale dhe së dyti të kërkojmë ekspertizën e përhershme të udirit që të asistoj këtë komision të posaçëm. Për këtë kërkesë tonën, majoranca votoi kundër, pra thjesht vendosi të zgjas edhe me 6 muaj të tjerë Komisionin e Reformës Zgjedhore ashtu siç ai e ka objektin e tij të punës, ndërkohë që nuk mori në shqyrtim një tjetër propozim të opozitës parlamentare që ka të bëjë me përbërjen e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Çka tregon dhe njëherë që nuk e kanë seriozisht apo prioritet realizimin e reformës zgjedhore. Sot që flas, në përbërje të Komisionit të Reformës Zgjedhore ka deputet kuvendit Shqipërisë që kanë një vit që kanë dorëzuar mandate. Janë antar të komisionit. Pra përbërja nuk përputhet me realitetin e gjendjes sotme në kuvend. Megjithatë, nuk pati një shprehje qëndrimi për sa i përket kësaj pike, sigurisht që bën se ku nuk e kuptonin kërkesën që kishte bërë opozita. Në parim, kryetari i grupit parlamentar Partisë Socialiste pranoi që është opozita që cakton ekipin e përfaqësuesve të saj në Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe ata nuk ndërhyjn në këtë. Ne kemi propozuar ekipin, nesër që në mëngjes do t'i drejtohemi me një kërkesë kryetares kuvendit për ndryshuar rendin e ditës, për të përfshirë në rendite edhe një projekt vendim për sa i përket përbërjes së re të Komisionit të Reformës Zgjedhore. Ne kemi vendosur të ndryshojmë përbërjen edhe si mesazh që nuk e pranojmë dot që për një vit e gjys një nga çështjet më të rëndësishme për qytetarët, siç janë zgjedhjet e lira të ndeshme, të lihen nga kuvendi pa trajtuar. E përsëris, kemi marrë përgjegjësitë tona pse kjo çështje nuk ka shkuar përpara dhe kemi adresuar duke krijuar apo duke prezantuar një ekip të ri përfaqësimi në Komisionin e Reformës Zgjedhore. E dyta çështje që dua të ndaj me ju ka të bëjë me po themi një ligj që në gjykimin ton çimenton kapje nga qeveria të gjykatës kushtetuese. Propozimi i Edi Ramës dhe i qeverisë për të rritur me 7 milion lek në muaj paga e antarëve të gjykatës kushtetuese jo vetëm nuk vjen si një propozim në kuadër të ligjeve të reformës në drejtësi, po vjen si një pazar i qartë mes gjykatës kushtetuese dhe qeverisë. Për herë të parë në historinë 30 vjeçare të funksionimit të gjykatës kushtetuese, kjo e fundit ka pranuar rolin e saj si një agjenci qeveritare, duke u drejtuar me kërkesë qeverisë, jo parlamentit,
për rritjen e pagave, edhe pse gëzon si pas kushtetutës, pavarësi financiare dhe çdo çështje që lidhet me financimin apo me buxhetin e gjykatës kushtetuese, do duhet paraqitet në kuvend. Cili do që mashtron opinionin publik, duke thënë se rritja e pagave të antarëve të gjykatës kushtetuese do të forconte pavarësinë e gjykatës kushtetuese, në fakt po fshe një pakt që në gjykimin tim është antikushtetues, por deri dhe kriminal, për kapjen e gjykatës kushtetuese, cili do që guxon t'i thotë qytetarëve që Edi Rama është burri i mirë, ai nuk don ta kap gjykatën kushtetuese, ai nuk don ta kontrolloj gjykatën kushtetuese, madje ai propozon një ligj që ta bëj të pavarur gjykatën kushtetuese nga Edi Rama, thjesht gënjen. Ligji i prezantuar në kuvend dhe që është për votim nesër, sigurisht do të marrë votën kundër të opozitës parlamentare, sepse përsëris është një ligj që çimenton kapjen e gjykatës kushtetuese nga qeveria. Dhe e dyta, që është edhe më e rëndësishme sa kjo, është një mesazh me atë projekt ligj propozuar nga Edi Rama. Edi Rama ka dërguar një mesazh sistemit të drejtësisë në vend, që nëse don rritje të pagave, do duhet sillet dhe të performoj një lloj si gjykata kushtetuese. Ky është mesazhi që ka sjell me këtë propozim të ardhur në kuvend të gjithë sistemit të drejtësisë. Pra do duhet ketë zero kërkesa të pranuara për komisionet hetimore të opozitës, një precedent i pa ndodhur më parë në 30 vite, nuk janë mohuar kur kërkesat për komisionet hetimore të opozitës. Kjo gjykatë dhe kjo përbërje gjykatës kushtetuese ka guxuar ta bëj këtë, sikundër nuk ka pranuar asnjë çështje që ka qenë në interes të qytetarëve. Çdo kërkesë që ka qenë në mbrojtje të interesit të qytetarëve, por që godiste qeverinë e korruptuar të Tiranës, është rrëzuar duke marrë kështu gjykata kushtetuese në mbrojtje qeverisë. Dhe si shpërblim, qeveria ka prezantuar një ligj që ia bën rrogën nga 4 milion që e kanë sot në 7 milion lekë në muaj. Kjo për opozitën është e papranueshme. Mes me edhe zonjës Açka nuk ka ndodhur asgjë. Zonja Açka drejtoi një pyetje drejtuesës së mbledhjes se në çfarë cilësie ishte në konferencën e kryetarëve dhe mori përgjigjen që ishte në cilësinë e kryetarës së komisionit të arsimit. Në atë moment bëri një deklaratë politike dhe u largua nga mbledhja. Zoti Bardhë, ju deklaroni se nuk miratohen propozimet e opozitës, ndërsa në seancën e javës së shkuar kanë mbetur pezu sa takon çështja e drejtimit të grupit parlamentar, çështje e cila solli edhe braktisjen e mbledhjes nga zonja Açka. Do të qartësohet ditën e nesërme në seancë, zoti Bardhë, se kush e drejton këtë grup parlamentar apo do të vijoni të bëni debatën pastaj të vijoni me seancën plenare. Për grupin parlamentar të Partisë Demokratike është e qartë se kush është kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Pra nuk ka asnjë paqartësi në këtë drejtim. Ka një lojë të Edi Ramës për të vazhduar dhe mbajtur ndezur konfliktin në opozit, pjesë të cilës për fatkeq janë bërë edhe disa kolegë. Rregulloria e parlamentit është një dokument publik, është i vetmi set rregullash i përbashkët që siguron bashkëjetesën mes majorancës dhe opozitës në parlament, dhe kjo rregullore e përcakton qartë. Është mbledhja e deputetëve, pra janë deputetët që zgjedhin kryetarin dhe kryesin e tyre. Dua t'ju njoftoj që deputetët e grupit parlamentar të PD-s, sot të regjistruar zyrtarisht, 28 prej tyre kanë njoftuar kryetarin e kuvendit se kush është kryetari i tyre i grupit. Dhe kjo çështje për grupin parlamentar të PD-s është një çështje e ezauruar që nuk do duhet kishte ardhur fare as në seancë plenare, as në vëmendjen e opinionit publik. Kush don pastaj të bëj lojë me Edi Ramën për të mbajtur në rrëmuj opozitën, është në drejtën e tij të vazhdoj ta bëj, janë qytetarët ata që do të na gjykojnë. Për të ndryshuar përbërjen e komisionit të reformës jetore. Partia Demokratike dhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike nuk ka ndërhyrë në i herë
se kush është bashkëkryetari apo antarët e caktuar nga Partia Socialiste, besoj në të njëjtën frymë dhe rregullave siç janë rënë dakord, nuk mundet grupi parlamentar i Partisë Socialiste të diktojë se kush do të jenë antarët e përfaqësuesit të opozitës në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Ju e mbani mend, ne si opozitë kemi rezervat tona ndaj Zotit Gjiknuri. E kemi akuzuar atë si të përfshirë në dosje 184, si kundër, sot po themi, është bashkëpunëtor i ngushtë i një personi të shpallur në kërkim ndërkombëtar. Madje nuk ka votuar për Zotin Ahmetaj, sepse është bashkëpunëtor i tij i ngushtë. Mirë po, ne nuk jemi në gjendje të vëmë kushte nëse e pranojmë Zotin Gjiknure apo jo, sa ko a ishtë përfaqësues i grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe ne nuk ndërhyjmë në zgjedhjet e ekipit që ata kanë bërë për Komisionin e Reformës Zgjedhore. E njëta logjik vepron edhe për përfaqësues të opozitës në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Qoftë se pastaj duan ta bëjnë komisionin mes vetes, pra mes grupit parlamentar të PS-s, është një zgjedhje e tyre. Por reforma zgjedhore në themel të saj ka konsensusin mes opozitës dhe majorancës parlamentare. Unë nuk besoj që majoranca do të caktoj përfaqësuesit të opozitës në komision, është opozita, propozimin e kanë mbitryes, është opozita që ka propozuar përvërjen dhe përfaqësuesit e saj në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Çdo pyetje apo qëndrim që nuk bën sens logjik, unë e kam të vështirë të jap një përgjigje logjike. Të cilët kanë paralajmëruar se do të votojnë pro ngritjes së pagave për veteranin e qytetit të kushtetuese dhe antarët e tjerë të kësaj qytete. Vendimi juaj si grup parlamentar për elektoron gjithmonë fjalës tuaj është që do votoni kundër. Nëse këta deputet do të votojnë pro, a rrezikojnë të mos jenë bashkë pjesë e grupit parlamentar apo çfarë ndodh? Unë nuk dua ta besoj që ka deputet të opozitës në parlament që nesër do të jap mesazhin qytetarëve shqiptar që Edi Rama nuk don ta ketë nënvarësinë e tij gjykatën kushtetuese. Nuk dua ta besoj që ka deputet opozitës parlamentare që nesër do vinë seancë do thon Edi Rama është bur i mirë, i ka rritur pagat anëtarëve të gjykatës kushtetuese se don që ata të jenë të pavarur. Nuk dua ta besoj e kanë deklaruar. Un kam dëgjuar vetëm njërin që e ka deklaruar, ndoshta nuk e ka patur në gjykimin tim, ndoshta e kanë keq informuar dhe nuk e ka patur të plot informacionin se për çfarë bëhet fjalë. Do duhet informohet që bëhet fjalë për një pakt mes gjykatës kushtetuese dhe Edi Ramës për të rritur rrogat gjykatës kushtetuese. Ky ligj nuk ka lidhje me reformën drejtësi. Ky ligj nuk është pjesë e paketës. Ky ligj nuk ka kaluar as për mendim dhe as për konsultim tek partnerët tanë strategjik që na kanë ndihmuar në realizimin e reformës në drejtësi. Dua të sjell në vëmendjen tuaj që prej disa muajsh në kuvendin e Shqipërisë është ngritur një grup i përbashkët pune mes majorancës dhe opozitës për përmirësimin e ligjeve të reformës në drejtësi, grup pune i cili asistohet nga ekspertët e OPDAT-it të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe nga ekspertët e delegacionit të Bashkimit Evropian. Si rregull, çdo ligj që prek ligjet e paketës reformës së drejtësi do duhet paraqitet për shqyrtim në këtë grup pune ku ne jemi të asistuar nga partnerët. Nuk bëhet fjalë për ligj të paketës reformës, nuk bëhet fjalë për ta çuar reformën përpara. Kjo është arsyeja pse kemi një pazar të qartë mes anëtarëve të gjykatës kushtetuese dhe Edi Ramës. Unë çdo pastaj që edhe pas të informacionit do vaj qëndrimin që Edi Rama është burri mirë, a i nuk do t'a ketë në kontrol sistemin e drejtësisë. Edi Rama propozon 3 rrogat që t'i bëj antarët e gjukatës kushtetuse. Pavaru nga Edi Rama, gënjen, si kundo rëdzon një betej 3 vjeqare apo 4 vjeqare të partisë demokratike për të shpëtuar gjukatën kushtetuse nga kontroli politik i qeverisë. Kështu mban përgjegjësi pastaj vetë përpara qytetarëve dhe opinionit publik. Unë nuk do dua ta besoj kurrë që Zoti Basha, kolegu Basha, është baftiar zeqo i kuvendit Shqipërisë, që vjen me vrap pa dhënë asnjë argument, vetëm për të votuar ligjet e qeverisë.
Besoj biem dakord që Zoti Basha ka një vit e gjys që nuk vjen me kuron. Dhe të vish me vrap herën e parë për të votuar një ligj të propozuar nga Edi Rama me argumentin se Edi Rama që ka bërë burri mirë dhe don të rris pavarësi gjykatës kushtetuese, ke pranuar ta konsiderosh veten baftjar zeqo të kuvendit të Shqipërisë. S'dua ta besoj një gjë të tillë. Nëse me votohet dhe informacioni Lulzim Basha e ka cakt dhe do të votojnë ndryshimet për gjykatën. Unë nuk di çfarë informacioni ka Zoti Basha, unë kam dëgjuar që Zoti Basha kishte informacion mbi planet e Edi Ramës për të rritur rrogat e gjykatës lart, gjykatës apelit, shkallës parë në fakt. Edi Rama në kuvend, po Zoti Basha nuk ka qenë prezent në maj apo qeshor të këtij viti. Grupi parlamentar i Partisë Socialiste ka deklaruar që nuk ka asnjë plan për të rritur pagat e sistemit gjyqësor, sepse sipas logjikës tyre, të parëve që është rritur paga, e mbani mend apo jo, amendamentin që bëri grupi ynë parlamentar, që në kuadër të rritjes pagave edhe gjyqësorit përfitonte një rritje të lehtë të pagave dhe qëndrimi i majorancës kryesuar nga Edi Rama ishte që jo, nuk do të ketë rritje të pagave të sistemit gjyqësor, sepse rritja e pagave në Republikën e Shqipërisë ka nisur nga sistemi gjyqësor, më pas janë rritur pagat e ekzekutivit, më pas janë rritur pagat e legjislativit. Qofse ka ndryshuar të qëndrim dhe mbi këtë qëndrim ka dieni Zoti Basha, do duhet ta pyesni nga e ka marrë këtë informacion. Unë po flas për informacione publike. Faleminderit.